Procesi verifikimit dhe seleksionimit të kandidatëve të Partisë Demokratike përfshin vetëm nivelet e ulëta dhe periferike, ndërsa kupola drejtuese e partisë, përfshirë edhe rrethin e besuar të kryetarit Lulzim Basha, është përjashtuar qëllimisht, duke shpëtuar kësisoj edhe nga deklarimi pasurisë dhe detyrimi për të përgjigjur 10 pyetjeve të sikletshme që përmban formulari figurës dhe integritetit. Hileja dhe operimi me dy standarde mban firmën e Lulzim Bashës dhe Gazmend Bardhit, të cilët në vendimin për fazat e procesit të përzgjedhjes së kandidatëve për deputet të PD-s, mes rreshtave, kanë parashikuar se nuk do t'i nështrohen verifikimit personat që kanë përfaqësuar PD-n si deputet apo kryebashkiak gjatë 10 viteve të fundit. Një ditë pas zbulimit të hiles, shqiptara.com sjell edhe listën e plotë të përfaqësuesve të PD-s që shpëtojnë nga deklarimi pasurisë, kontrolli figurës dhe testimi në anëtarësi. Pjesë e listës janë kryetari i partisë Lulzim Basha, i ndjekur nga paraardhësi i tij Sali Berisha, i cili ende nuk ka dhënë asnjë sinjal nëse do të pranojë të bëhet pjesë e parlamentit që do të dalë nga zgjedhjet e 2021-shit. Nga ky vendim janë favorizuar edhe përfshirë në këtë grup edhe rrethi pranë Bashës, si Flamur Noka, Ervin Saliani, Klevis Balliu, Grida Duma, Albana Vokshi, Jorida Tabaku, Bar Spahia, Aldo Bumçi, Gens Polo, Oerd Bylubashi e të tjerë. Nuk do të verifikohen dhe as nuk do të plotësojnë formularin dhe një grup figurash të PD-s, të cilët ishin deputet deri në vitin 2017, por që nuk u përfshin nga Basha në listën fituese në zgjedhjet e vitit 2017. Konkretisht, përfshihen Jozefina Topalli, Ridvan Bode, Arben Imami, Iglicara, Arbiola Halimi, Keltis Kruja, Malinda Bregu e të tjerë, të cilët kërkuan dorëheqjen e Bashës pas humbjes së zgjedhjeve në 2017-ën. Hileja në këtë vendim favorizon edhe kryebashkiakët e PD-s deri në 2019-ën, si Xhelal Mziu, Fiqiri Ismaili, Fran Frokaj e të tjerë, por edhe kryebashkiakët e periudhës 2011-2015, kjo lëvizje e qëllimshme, ngre dyshime të forta mbi procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike.